Përshëndetje të dashur nxënës, shpresoj që të jeni mirë. Sot do të vazhdojmë me lëndën e gjuhës shqipe. Tema për sot është si të pasurosh fjalorin. A ju pëlqen të lexoni libra? Veç kënaqësisë së leximit, si ndikon një libër i lexuar në pasurimin e fjalorit? Për këto pyetje do të marrim përgjigje në tekstin që vjen më pas. Ndalemi tek fragmenti në tekst. A ju kanë thënë ndonjëherë se sa e rëndësishme është të kesh një fjalor të pasur? Ndoshta ju ka kujtuar gjyshja. Teksa përpiqeshi të zgjidhni një fjalë kryq. Ndoshta e keni ndeshur në orën e gjuhës apo kur bëni detyrat e shtëpisë. Megjithse, mund t'ju tingëlloj pak e çuditshme. Dijeni se pasurimi i fjalorit është një ide e mrekullueshme. Një fjalor i pasur ju ndihmon shumë në familje, në shkollë që të shprehni mendimet qartë dhe saktë. Madje të lini përshtypjet më të mira me të tjerët. Vazhdon leximi i mësimit në faqen 135 dhe më pas do të kalojmë në përgjigjet e pyetjeve që janë mbrapa bashkërisht. Kalojmë në ushtrimet mbrapa tekstit. Studim teksti, kuptojmë tekstin. Plotësoni tabelën duke parë çfarë dim më parë rreth pasurimit të fjalorit. Sa më shumë libra të lexojmë, aq më shumë e pasurojmë fjalorin tonë me fjalë të shprehje të bukura. Një fjalor i pasur na ndihmon shumë në diskutimet tona mes shokëve si dhe në shkollë apo gjithëtiu. Analizojmë tekstin. Te kjo rubrik ju do t'i përgjigjeni pyetjeve 2, 3, 4 në fletore të klasës, duke analizuar të gjitha përgjigjet që mund të gjejmë në tekst. Dhe në këtë rubrik tjetër interpretojmë tekstin, mendimet tuaj rreth pyetjeve 5-6 duke sjellë edhe ndonjë përvojë që lidhet me këto pyetje. Gjuha e tekstit. Gjatë tekstit hasim këtë mendim. Kur ju shkruani djali ul në divan me kokën mes duarve dhe djali u lëshua në divan me kokën mes duarve, në fjalinë e parë, fjalia është e saktë dhe korrekte në të shprehur. Por fjalia e dytë ka forcë më të madhe shprese, mendimi dhe është më i detajuar, ka leksik të veçantë dhe tingëllon më bukur në të shprehur. Çfarë duam të mësojmë më tepër rreth pasurimit të fjalorit? Mendimet tuaja në lidhje me pyetjen do të plotësoni tabelën që është në libër në ushtrimin 9. Dua gjithashtu të më listoni disa nga fjalët më të reja që ju keni mësuar së fundmi, sepse kemi thënë që pasurimi i fjalorit vjen duke lexuar libra sa më shumë dhe të llojeve të ndryshme. Kalojmë tek detyra e shtëpisë që do të keni. Në fund të faqes keni detyrën dhe do ta plotësoni në fletore të shtëpisë, ku do të shkruani një tekst udhëzues ku të jepni këshilla se si mund të dukeni bukur në një fest. Se si është teksti udhëzues, ne mësuam orën më parë. Punë të mbarë, mirupafshim.